Një vit më parë, pamja paskrave të mi në kalatën e Komënit të ofronte një numër të lartë varkash të cilët kryenin transportin në drejtim të Tropojës apo në luginën e Shalës, ndërsa këtë vit pamja është krejt ndryshe. Mjetet lundruese janë zëvëncuar me automjetet e ndërhyrjes së shpejtë të policisë së shtetit, e cila prej 4 ditësh po kryen aksion për sekuestrimin e këtyre varkave për të mos lejuar kështu lëvizjen, pasi ato konsiderohen si të pasigurta. Si pasojë e vijimit të aksionit të policisë për ndalimin e lundrimit, banorët dhe bizneset e Komënit bllokuan për më shumë se 4 orë kalatën hyrëse në Komën, duke shkaktuar kaos për automjetet. Shumë banorë kanë të pamundur të ikin në banesat e tyre, ndërsa shumë të tjerë ushqimet po u kalben në makina pasi nuk kanë si transportojnë. Po ne punë zonën e kësaj malësie. Sot kjo është shumë kontraband, domethënë shumë kontraband. Për shtetet. Tash 4 ditë me këto ushqime, për më ushqim fëmijëve, e robe të shtëpia jam të fjetën ditë komunit. Mu kanë ardhur në shtëpi, kanë marrë barkën, policia kufitare e Vlorës. Më kanë dhënë gjithë ushqimin ditë komunit 4 ditë. Drejtuesit e vargave shprehen të vetëdijshëm që duhet plotësuar dokumentacioni dhe janë të gatshëm të paguajnë çdo taks për të vijuar normalisht punën. Vin komisioni, ti verifikojnë varkat, kash ka kjo varkë me bajt, kash me të vënë taksa shtetit. Na nuk po kundërvojnë na shtetit. I bajt thirrje shtetit se varkat na i lejojnë. Hajdini veni taksat, i paguajmë. Është turp për shtetin ton me rast pat turizmit kulmin e tij. Jam gati më përgjigj shtetit me legalizu lunat, me pagu lekun me ton si ta shok. Protestës ju bashkuan edhe dy turist nga Austria që u bllokuan në Komën, duke mos pasur mundësi të ikin në luginën e Shalës. Jam nga Austria dhe po bëjmë një udhëtim në Shqipëri. Pata një udhëtim të prenotuar, por e pamundur pas kësaj ngjarjeje. Erdha për të vizituar një vend të bukur si Shqipëria, por kjo gjë nuk është normale. Mësova pse protestonin dhe më vjen shumë keq për banorët. Vi nga Austria dhe kemi ardhur për turizëm këtu dhe kjo gjë s'mu duk as pak normale. Duket sikur u kanë vjedhur varkat dhe s'ka kuptim. Edmond Gjetja, pronari një prej bujtinave në lumin e Shalës, tha për Euronews Albania se kjo situatë ka shkatëruar turizmin. Po bëhet një dam shumë i madh për sa i përket turizmit. Fillim është një destinacion si lumi i Shalës, që është në vendet më të bukura të Shqipërisë, që minimumi vijnë 2000 veta në ditë. Nuk e di se ku do me dalë ky shtet, po na dëmton shumë, se ne kemi njerëz që kanë prenotuar para një viti që të vinë në bujtinën tonë. Dhe vinë dhe këtu dhe thënë, më është shturp. Pas 4 orëve protest, banorët liruan tunelin në pritje të një reagimi nga instancat shtetërore, ndërsa qarkullimi vijoi normalisht. Në kulmin e sezonit turistik, Komani ka rreth 2000 vizitorë në ditë që përmes varkave vijojnë udhën në drejtim të lumit të Shalës, të njohur ndryshe si Tajlanda shqiptare, por me sa duket këtë vit ky destinacion i lakmuar nga turistët s'do jetë i arritshëm derisa shteti të rikthejë qarkullimin e mjeteve lundruese.